Lidhjet në mes shqiptarëve që vepronin jashtë atë dheut dhe atyre që ndoshta e kishin barën më të rëndë, të cilët vepronin brenda atë dheut, të ndjekur e përndjekur, do të shtohen e forcohen vazhdimisht. Një relacion i pandërprerë i koordinimit të aktiviteteve do të jetë në mes Sofjes dhe manastirit, ku do të ndezet flakadani i shkronjeve shqipe. Manastiri tani do të jetë qendër vendosëse fatit të gjuhës dhe shkrimit shqip, ku ishin grumbulluar njerëzit më eminent të rilindjes kombëtare. Por Sofia, Bukureshti dhe qendra tjera të diasporës do të jenë qendra që do të afirmojnë dhe nxisin çdo aktivitet që zhvillohi në manastir. Të gjitha gazetat e Sofjes në gjuhën shqipe do të përcjellin në detaje punën e kongresit të manastirit për përcaktimin e ABC-s shqipe dhe këtë akt do të kremtojnë edhe si fitore më të madhe, si kuror të gjitha përpjekjeve dhe sakrificave që dhanë të gjithë rilindasit e asaj kohe, kush më pak e kush më shumë. Në shekullin 19 dhe fillimi i shekullit 20 në manastir shënojnë një aktivitet dendur në lëvizjen tonë kombëtare. Në 1905 në manastir formohet Komiteti për Qlirimin e Shqipërisë. Një ndër iniciatorët e tij ishte Bajo Topulli, i cili një kohë ishte edhe nën drejtori i gjimnazit turk i Dadia Buzlumi Dragor. Në afërsinë të gjimnazit, gjendet edhe objekti me rëndësi kapitale për lëvizjen tonë kombëtare kulturore. Është kjo shtëpia që ishte e hoteli i vëllezërve Gërmenji, Themistokliu dhe Telemakut, në të cilën u mbajt Kongresi Alfabetit të Gjuhës Shqipe në nëntor të vitin 1908. Të shtojmë se kjo objekt shërbente më tepër si klub i patriotëve shqiptar se sa si hotel. Përveç komitetit të lartë përmendur, në vitin 1908, patriotët shqiptar formuan në manastir edhe klubin qendror Bashkimin, i cili në realitet organizoi kongresin e parë të manastirit. Kontribut të çmuarë në këto ngjarje dhanë përveç tirëve dhe Qërqis Topulli, kolonel Halit Bergeshta, Fehim Zavalani, Luigi Gurakuqi, Shahin Kolonja, Gjergj Fishta, Mihal Gramino, Ndre Mjeda, Petronino Luarasi, Dervish Hima, Mitat Frashri, Ibiria Dyl Frashri të tjerë.
Por ata që shkrin gjithë pasurin e tyre për qeshtin ton komtare, ishte familia Kiriazi nga manastiri. Të theksoj se kjo familje, pas familjes së vëllezërve Frashëri, ishte një ndër më patriotiket. Në shtëpinë e tyre, zhvilloi tërë aktiviteti patriotik e kulturor për qeshtin tonë. Në shtëpinë e tyre, më 1909, ngritë edhe shtypshkronja universale dhe moderne, në të cilin botoheshin tekste të ndryshme në 13 gjuhë. Parasjevi Kiriazi, një veprimtare madhe që tërë jetën ja kushtoi çështjes së kombit dhe që vazhdimisht ishte në kontakt me veprimtarët e Sofjes, Bukureshtit, Stambollit, Kairos dhe të tjera, me rastin e miratimit të alfabetit Shqip do të shkruaj. Sot është dita shqiptar, alfabetin ton të mbrojmë, shpejt o burani, shkronjat tona janë të arta, këto duam. Shqipëri atë dhe i dashur, ne stëlëm ti të varfur, shkronjat tone i kemi për të mbrojtur, me gjithë shpirt, shqiptarisht. Këto aktivitete në vendin am dhe kjo vendosmëri e veprimtarve të atjeshëm, aq më tepër të një femre shqiptare që nuk u trem të ndërmarre dhe hapat të tillë që mund t'i paguante dhe mjetën e vetë, do t'a shtoj me të madhe entuziasmin e gazetarve dhe të penave të njohurë shqiptare, sidomos të atyre që akoma vepronin për t'i ngritur pesh ndjenjat kombëtare. Do të bëjnë që të shtohet edhe më tepër veprimtaria botuese. Prandaj do të vinë me mira libra shqip dhe abetare të cilat do të shpërndahen në të gjitha fiset e Shqipërisë, ku tani ishin themeluar, siç kemi theksuar më parë, edhe qindra klube për përhapjen e gjuhës dhe shkrimit shqip. Nietzsche është në shumitetit e kulturës shkëmtare shqiptare. Në fanë është në kurimit e kulturës. Kur them kështu, Nietzsche është një figurë poliedrike, një personaliteti shumë anshëm. Parashë gjithashtu duhet të kemi parasysh se Nietzsche ka dhënë kontribute të vëra në shumë fusha dije, jo vetëm një fushë dije. E njëjtë nevojshme, domosdoshme, paraprakisht, të them këtë për të kuptuar edhe më mirë rolin, funksionin, rëndësinë dhe arritjet e Konicës për çështjen e alfabetit të shqipës. Në radhë të parë, Konica ka qenë një patriot i shkuar, gjithë jetën ja ka kushtuar një çështje, pavarësisht të Shqipërisë. Në funksion të kësaj çështje, ai ka punuar në fushën e gjësisë, në fushën e letërsisë, në fushën e folklorit, në fushën e etnografisë, në fushën e përkthimeve, në fushën e diplomacisë, në fushën e shtetit shqiptar, në fushën e shtypit periodik. Dhe bile do ta filloj tani nga kjo e fundit. Revista që i themeloj e drejtoj Albania, që një fëtë me emërtimin Albania Konicës,
që numri I parë qarkulloi në marshin e vitit 1897, por që në të vërtetë e deklaroi që në shtatorin e 1896, nuk duhet harroni një fakt shumë kuptim plot, por një që ka qenë 20 vjeç. Po ishte një mendje gjenial. Ai ka pas një prekocitet, një që themi, formim të parakoshëm. Që nga vitin 1896, dhe në vitin 99, ai drejtoi revistën Albania, fillimisht në Brëkshel të Belgjikës, pastaj në Londër. Në këtë revistë, që është revista më mirë, e përsisht në mënyrë absolute, më mira e rilindjes sonë kombëtare, që revistë letrare, kulturore, shkencore, politike, se kështë politikën në funksion të një çështje, të pavarësisht të Shqipërisë, Konica ka botuar një seri artikujsh për pyetjen që mbani ju tash. Çështja e alfabetit në kohën e Konicës ka qenë një nga problemet më nevralgjike. Tani më një vedi e këtil do të manifestohet gjithandej në mesin e gjerë të popullit. Në një letër qarkore që do të lëshoj klubi bashkimi I Manastirit e që do të botoj nga të gjitha gazetat atëhershme do të shkruhet. Në qoftë se Shqipëria do të ketë bashkim, do të jetë si një shkëmp në det që rrihet vazhdimisht prej valve dhe nuk shkullet kur. Vetëm kjo fuqi e bashkuar shpëton atë dheun nga të gjitha rreziqet. Sa më tepër që ngrihej vetdia kombëtare në mesin e shqiptarve, aq më tepër shtohej revolti dhe dhuna që ndiqte xhemjeti turk ndaj veprimtarëve shqiptar dhe ndaj gjithë shqiptarëve tjerë që bënin përpjekje për të mësuar e shkruar në gjuhën e tyre. Ishi një periudhë që çdo shkrimtar shkruante me një alfabet që ia priste mendja e tij. Kjo nuk ndihmonte në bashkimin e kombit shqiptar. U donte domosdo një alfabet I përbashkët për të gjithë. Ishte një kondicion sine qua non se to latinet. Në mënyrë që me këtë alfabet të përbashkët të përhapesh shkrim këndimi në shqiptarët, të tjerët lexojshin me kënaqësi edhe pa vështirësi. Ajo që është merit I Konicës për çështjen e alfabetit të Shqipës është fakti se Konica duke pasur një diapazon të gjerë lingvistik duke qenë zotrus I 16 gjuhëve të huaja duke pas bërë studimet e tija në Francë, Belgjikë e gjithë ju Konica kishte gjithë të dhënat e duhura për ta impostuar problemin, për ta intavoluar problemin, për të marrë me diskutime akademike, sepse kishte përgatitjen e tij filologjike edhe lingvistike. Por Konica pati edhe merit të madh. Ju drejtuhe albanologëve më të shumë të kohës. Janë shumë interesante përpjekjet e tija në shtator, tetor e nëntor të vitit 1898. Konica ju drejtuhe. Holger Pedersen, ka qenë një nga albanologët më të mëdhenj. Gustav Mayeret, albanologu më I madh I shekullit të 19, profesor Graz, ose Holger Pedersenit, danes. Kujtu Max Müller, Max Müller I ka qenë në të kohë është shujt princi I lingvistëve të Evropës. Ju drejtu e Julius Pisko, albanolog. Ju drejtue Emil Legrandit, helenist, po dhe themelus I shkencave bibliografike shqiptare. E të tja, një kërkes kështë. Shmëndim keni juve, si albanolog, cilin alfabet duhet përdore. Ka dy sistem alfabetit. Alfabetin që për një tingull me dhe një shkroj, apo alfabetin që për një tingull me dhe në dy shkroj. Problemi I alfabetit po bën në diskutim shkencor, mori për të marrë, kështu. Mi po kur u mblodh kongresi I monastirit, fatkesish Konica nuk ishte I pranishëm.
qenja ti, do të kështë qenjën e vojshme të pasdoshme. Në zhjën, jënë kongres, për në komisionin special që adoptoj alfabetin që përdori në të gjithë. Gati të gjithë veprimtarët asaj kohe apelonin që shqiptarët e jenë të vendosur dhe të përmbahen një kauze të vetme kombëtare, një gjuhë, një shkrim, një komb. Qindra artikuj gazetaresk do të jenë të përfshirë në këtë temë dhe në këtë parim. Apeli për të ruajtur këtë unitet më në fund do të vinë në shprehje edhe në qendrën e vendosjes, në Kongresin e Manastirit, ku shfaq një manifestimi fuqishëm i pajtimit të plot në miratimin e shkronjave të vetme Shqipe. Nga ky kuvend, edhe një herë do t'i tregojmë botës se din se shkërkon shkenca dhe natyra e gjuhës Shqipe, dhe kur është në pyetje kombi dhe ardhmëria, din të vendosin e të bashkohen për një qëllim të lartë fisnik. Aty, pra, do të përcaktohen për një alfabet të përbashkët, për një gjuhë antare, për bashkim kombëtar, për pavarësi të atëheu. I 2-3 dekadave të shekullit 19 dhe fillimi i shekullit 20. Kuptohet një aktivitet që ushtruan disa veprimtar eminent edhe në sferën e letërsis apo edhe të kulturës në përgjithsi, të kulturës sonë kombëtare. Konkretisht u përqendrova në kontributin e Vasopas Shkodranit, të Jeronim Deradës edhe të Ndremjedës. Gjeta një emërues të përbashkët në angazhimet intelektuale, mendore të këtyre tre veprimtarëve, se që të tre janë të mendimit se një alfabet unik për gjuhën në Shqipe duhet të aprovuar dhe si model duhet të shërbeje alfabeti latin me të cilin shërbehen popujt e qytetëruar të Evropës apo të botës. Një qëndrimi këtillë i këtyre veprimtarve, kuptohet edhe plot të tjerë, ma merë mendje se ishte një mendim që formoi opinionin e vetë dhe një mendim dominant gjë që u dëshmua edhe me konkluzionet që aprovoi vetë Kongresi i Manastirit 1908-ën. Mendoj se qëndrimi për një alfabet unik si pas modelit të alfabetit latin dëshmon historikisht dhe aktualisht edhe orientimin e përgjithshëm të mbar etnisë shqiptare, se si popull evropian ne i takojmë Evropës dhe se e vetmja rrugë e progresit, e zhvillimit, e begatisë kulturës sonë kombëtare mund të jetë në radhë të parë nëpërmjet të një alfabeti latin. Krahas përpjekjeve për alfabetin unik për gjuhën shqipe, mendoj se ecë edhe vetë fakti se duhej njësuar edhe gjuha si një gjuhë unike letrare për kombin shqiptar. Në këtë drejtim, vendimi i Kongresit të Manastirit dhe aprovimi i një alfabeti, si pas fytyrës alfabetit latin, qeli rrugë që më vonë të aprovohet edhe gjuha e njësuar letrare kombëtare Shqipe. Kështu u vunë themelet e shëndosha të zhvillimit, të mendimit, shkencor, kulturor, arsimor,
edhe në ambientet tona shqiptare, kudo që gjendemi në Ballkan apo edhe në diasporë. Mesazhet e fuqishme të cilat i dërgonin veprimtarët atëhershëm, shumë shpejt do të departojnë në mendjen dhe zemrat e shqiptarëve për të bërë kthes në vetdijen e tyre. Këto mesazhe do t'i gjejmë edhe në këngët popullore, duke u shprehur mirënjohje publike të gjithë veprimtarëve të kombit. Paqin ditë e jetë e gjatë bitë e Shqipërisë. Edhe Zoti bekoft, qofshin me gëzime plot. Abetarja e gjurës son, doli sheshin dhe për ne, kush të mësoj e ta këndoj, gjeti të vërtetën fe. Edhe në këto vargje, vërtetohet parulla se feja e shqiptarit e shqiptarizmi, sepse vetëm gjuha është feja e vërtet e shqiptarit, ose, si shdo të thot Naimi i Madh, shqiptarët sot janë të gjithë një kombë, një farë e fis, një familje. Ata kanë një gjuhë, një zakon, një gjak, një zemër e një shpirt. Bëhet fjalë për një kongres i cili nuk kishte vetëm obligimin e njësimit të alfabetit, në një perspektivë të njësimit të gjuhës sonë letrare kombëtare, por edhe njësimin e mendimit dhe të përpjekjeve gjithkombëtare për liri dhe pavarësi pas një periudhe shumë shekullore të robërisë së kombit shqiptar. Alfabeti i Kongresit të Manastirit të vështruar nga koha e sotme. Ne ndihim veten të favorizuar me këtë alfabet që kemi dhe jo vetëm unë, por edhe studiues të tjerë kanë bënë dukje se ky alfabet i Kongresit të Manastirit ishte ndoshta zgjidhja më e mirë e mundshme për gjuhën shqipe. Jo vetëm sepse kemi alfabet latin dhe populli shqiptar në Ballkan është i pari ndoshta që ka shkruar me alfabetin latin gjuhën e vet. Sot në Ballkan përveç shqiptarëve shkruajnë edhe kroatët dhe rumunët me alfabetin latin, të tjerët kanë alfabete jo latine, por sepse këtë mos përputhje që ka alfabeti latin me fonetikën e gjuhës shqipe e kanë zgjidhur delegatët në një mënyrë të arsyeshme. Gjithë çështja është kjo që alfabeti latin ka 25 shkronja, sepse aq tinguj kishte latinishtja, ndërsa gjuha shqipe ka 36 fonema. Si duheshin reguluar të ashti këto 25 shkronja të alfabetet latin për të shprehur 36 fonemat e gjuhës shqipe në një mënyrë që në praktik shkrimi të ishte i përshtatshëm dhe që drejt shkrimi të mos pengohej. Dhe përdorimi i bashkimeve të shkronjave, si për të shkruar sh, s plus h, dh, d plus h dhe të tjera, dhe i dy shenjave që ne i quajmë në gjuhë si diakritike, dalluese, për bashkëtingëlloren Q dhe për zanoren Q me dy pika, është mjaft ekonomik, sepse këta nëntë dy shkronjësha që ka alfabeti gjuhës shqipe, po të marim një tekst të lidhur, nuk zëndë një peshë specifike të madhe. Me fjalë të tjera, në rreth 100 shkronja të një tekstit të lidhur, vetëm 6-7 janë dy shkronjësha. Kështu që kjo nuk është një ngarkese madhe, dhe përveç kësaj nuk ka raste. Janë shumë të rralla rastet në gjuhën shqipe kur mund të keqë lexohet një bashkimi s-s me h, që ne lexojmë gjithmonë sh, por nuk duhet lexuar sh, duhet lexuar s dhe h e veçuar, si të zëmë mos hyrje, që të mos lexohet me sh kjo mos hyrje. To janë raste shumë të rralla dhe nuk përbëjnë asnjë pengesë praktike. Dhe konkluzioni, përfundimi, është që me alfabetin e Kongresit të Manastirit, gjuha shqipe ka një mjet shumë të efektshëm, shumë të mirë, shumë të studiuar për shkrimin e saj dhe për zhvillimin e saj dhe për përcaktimin e rregullave drejtshkrimore, siç e ka treguar dhe praktika. Ne i bëjmë homazh atij Kongresi, punës që bën delegatët e atij Kongresi dhe kemi një nderim shumë të madh për ta, kanë zgjidhur një detyrë shumë të vështirë nga ana shkencore dhe shumë të rëndësishme nga ana kombëtare dhe kulturore.
unë përqendrova në një aspekt gjysor që kam titulluar Kongresi i Monasterit, ngjarje shënuar që i dha Shqipës një fytyrë të vetme. Edhe dije që dy janë ngjarjet më të mëdha për një suse që shënojnë epokë. Kongresi i Monasterit i vitit 1908 dhe Kongresi i Dëshkimit të Gjuhës Shqipe i vitit 1972. Deri sa i pari përnjësoj grafinë Shqipe, nga ju moria e kaotike e fonemave që përdorëshin dhe grafemat e tjera që përdorëshin deri në atë kohë, nga ju moria alfabeteve që përdorëshin të shqiptarët, mbi 150 variante dhe 9 variante të ndryshme që mbështeteshin varësisht sipas ndikimeve të huaja mbi alfabetet apo grafit latine, greke, slave, turke dhe kishte edhe alfabetet e tjera të kombinuara eklektike po mbi bazën aty të përpashme. Alfabeti i gjuhës shqipe pra rrumbullasoi dhe i dha Shqipës, siç e theksova, një fytyrë të vetme. Unë shikoj në planin praktik, si rezatoj, qëfar influence gjeti në Tiran dhe rrethinën e saj. Sepse Tirana fatmirësisht ka pas tërdit në fushën arsimora, që në 1886 ka pas një shkollë për vajza, para sajtë Korçës, që mësoj Shqipë, dhe pas tre vjetës, 1889, ka pas një shkollë tjetër. Shkollë për djemë, ku mësoj Shqipja. Po kështu kanë punuar dhe Eri Lindas, Krisofori dhe ka dha mësim për shumë kohë. Dhe ajo që është, qka është më rëndësishme, janë familja e toptanësve, patriot të shquar, që kanë pas edhe delegat në Kongresin e Manastirit, që ndihmuan edhe për mbajtjen e Kongresit dhe për ta sjellë frymën e Kongresit në rrethën e Tiranës dhe brenda në qytet. Mirë po, reakcioni ka qenë i jashtëzakonshëm. Sepse gjën turqit veprun me një terror të paparë ndonjëherë deri në atë kohë. Historia e alfabetit të gjuhës shqipe është me të vërtetë një luftë e gjatë, përpjekjesh, mundimesh, me dështime dhe fitore, derisa në një periudhë prej librit parë të Gjon Buzukut Meshari 1555 e deri në vitin 1908, në këtë periudhë 350 vjeçare ka pasur një luftë të vazhdueshme nga ana patriotëve shqiptar për ta zgjidhur këtë problem. E çeli dhe dha sinjalin i parë në këtë fush që Gjon Buzuku me Mesharin e Gjuhës Shqipe, që sot për sot me ato dhona që kemi konsiderohet libri i parë i Gjuhës Shqipe, por në ka dhona edhe alfabetin i parë të Gjuhës Shqipe për kohën relativisht ashtë i mirë,
pavarësisht se ka disa shkojnë të posaçme që autori nuk ka pasur mundësi të gjejnë në ato shtyp shkojat ku ka shtypur librin. Prandaj ne kur flasim për historinë e alfabetit, duke e quajtur më zyrtarisht, është pikërisht alfabeti i John Buzukut, të cilit pasardhësit e kanë marrë, e kanë punuar, e kanë përpunuar të dikush e ka njohur, dikush nuk e ka njohur, edhe ne pap kemi disa probleme, për shembull që Budi vet a ka njohur Buzukun apo s'e ka njohur Buzukun. Kjo janë çështje, si më thonë, tolla shkencore që specialistët merren me këtë punë. Kështu nëse ne për periudhën e shekullit 16-17 kemi autor të vjetër, Buzukun, Budin, Bardhin, Bogdanin, në kahun tjetër arbresht Italisë edhe ata punojnë në drejtim. Për shembull ne kemi mësuar një krishterë e Lekmatrangës e vitit 1592 që autori përshtat alfabetin latin. Sigurisht ta janë kushtëzuar nga vet ambienti ku ka jetuar, nga vet kultura, por edhe nga feja që ka luajtur rolin e vet në këtë mes për përqafimin e njerit apo të tjetrit alfabet. Pastaj ne kemi periudhë tjetër, një periudhë kur disa adetar shqiptar nuk u pëlqen të shkruheshin me asnjë nga alfabetet e kohës që përdorshin nga dishullin ballkanik, as alfabetin grek, as alfabetin slav, as arabotok, dhe përdorën alfabetet veçanta. Edhe në mëtë përmendurit është Vaskal Todhri, i cili bëni një alfabet me shumë shkronja, me 50 e sa shkronja, por pasirohet ato njënjën për ato tike, dashurin, që kishtë e për gjuhën Shqipe. Sigurisht, nuk mund të lanë pa përmend edhe ato autor të Voskopojës, të shkollës Voskopojës, që shkruan me alfabetin grek, por që shkruan në gjuhën Shqipe. Por nuk ishte ardhmja e alfabetit tonë, alfabeti grek, as alfabeti arabotur, as alfabeti slav. Pamvashti se mund të gjejmë elemente në autor dhe shkrimtar të ndryshëm. Një rol të rëndësishëm në gjysmën e parë të shekullit 19 ka luajtur Naum Vetil Haxhi. Naum Vetil Haxhi ka qel disa shtigje, jo qoftë në fushën e gjuhësipe, qoftë edhe për historinë e alfabetit tonë. Ai ka hartu në një alfabet të veçantë, ai thotë se kam punuar me 20 vjet në kongresin e manastirit, siç dihet, morën pjesë 32 delegat. Dhe interesant është çështja se u zgjodh manastiri. Mos kujtoni ju se edhe kjo ka qenë diçka e lehtë, për arsye se përpjekje nuk ishin bën vetëm në manastir, pa ishin bën përpjekje në Elbasan, ishin bën përpjekje në Shkodër, ishin bën përpjekje në berat e tjera dhe ka pas edhe kundërshtime pse të bëhet në manastir kjo. Por një ndër luftarët më të ndezur dhe më të zjarrt që ka nikuar pozitivisht që alfabet i kjo kongresi mos ndroi vendi i kongresit, po të metet manastiri ka qenë Luigi Gorokuqi. Ai u ka shkruar shumë patriotëve në Berat, në Elbasan e tjerë, mos të nashesoj që është ja vendit, por ne të bëjmë aty ku ka saktuar klubi i manastirit, që drejtohet nga Fejm Zavalani, e ka saktuar këtu, sa i mori inisiative një pari. Në gushtin i vitit 1908, a i shpërdo ftesat me njëherë, dhe shqiptarët ju përgjigjen këtyre ftesave. Sigurisht, këtu ka pas një qështje një paqarsi, jo paqarsi, pa i parë kundërshtimi nga Fajkonica. Për arsye se a i shprehu atë indignatën e tips një njeri që ishte marë për një kohë të për të gjatë me historikun e alfabetit gjushipe. Për vitit 1897 edhe deri sa u zgjidh, a i kishte dyshime për ftesën e ti. Njëkohësisht, duhet thënë që edhe nga manastiri, edhe nga shkupi, kanë qenë 5-6 delegat që kanë marrë pjesë. Do më thonë, jo vetëm aq pa, dhe kanë luajt rol kryesor në komisionin e hartimit të alfabetit. Atje delegatë zgjidhen kështu dhe caktoheshin. Për shembull, me tat frashi ka kanë edhe delegati i shkupit. Ato ka qenë Fejm Zavalami, që përfaqësonin edhe koloni tjera, përfaqësonin edhe vise tjera. Janë më në disa klerikë që kanë marrë pjesë.
nga shkupi që kanë marrë pjesë të kongresin e monastirit. Disa prej tyre kanë qenë pjesëtar të thjesht, por në ato 32 delegatë që kanë pas drejt vote, dhe kurse disa tjerë janë zgjedhur në komisionin e hartimit të alfabetit, ata janë gjithsej në komisionin e hartimit të alfabetit që drejtohet e Patër Gjeqfishta, atë Gjeqfishta, kanë marrë pjesë vetëm 11 vetë. Dhe më rëndësishme e kongresit monastirit se ata edhe mund ta lëshin çeshin pa zgjidhur, për arsye se u caktuan dy alfabete, problemi ishte për me zgjedh një, megjithatë u targuan me lartësinë. U targuan me vërtet inteligjent, edhe thonë, t'ja lëm kohës kusht fitoj. Edhe faktikisht fitoj alfabeti që kemi sot, ti më shtetur në alfabetin latin. Pse fitoj? Fitoj se ishte shumë praktik, ishte i thjesht, ishte homogen, nuk ishte shkronja të huazura, edhe vetë fakti dhe vetë jeta e provoj. Më në alfabeti latin kishte një avantaj që kishte tërë Evropa, kështu që shqiptarët e kishin letë për të butuar libra kudo. Edhe në, se themi në Shqipëri, po mund të botoheshin, mjafton që kishte një shtypëshkruaj, që kishte karakterit latina dhe të botonin. Edhe vetë jeta e provoj, se alfabeti latin që zgjodhi Kongresi Monastirit, që alfabeti më i mirë. Ju duhet të dini edhe sa tjetër, që nuk ekziston një proces verbal, ose ekzistojnë disa shënime, edhe dytë antarët i komisionit kanë kënë të lidhë që të rrujmë shqetësinë i diskutimeve. Edhe vendimi e marë unanim, dhe se dihet për shembull kush kanë kënë kundërshtarët e njërit e tjetrit. Në kryetari i Kongresit Monastirit ka kënë Gjergj Qiriazi. Familja Qiriazi e ka luajt një rol jashtëzakonisht pozitiv. Dhe ne në arkivin e Vjenës kemi gjetur një raport që jepej në janarin e vitit 1909 për zhvillimet e punimeve të kongresit. Dhe shumë gjëra tash që flasim për kongresin e monastirit, ne i kemi marrë nga një raport që ka paraqitur 1909 Gjergj Qiriazi. Kongresin kanë qenë një ditë e ftoftë, ka qenë ditë me borë, jo si sot që ishte ditë shumë e bukur, dhe mund kënë marë pjesa ditë një meting, a fërstisht mi 400 e sa vetë, thonë. Shë që Kongresi që me dëvërtet një gjare madhështore, edhe është pika më kulmore e historisë e kulturës e popullit shqiptarë në fillimet e shekullit 20.